Aksidenti me një viktim në Shkodër, arestohet shoferi i ambulancës, parakaloi gabim. Shoferi i ambulancës që u përfshi në aksident e njëjtë në Shkodër është arrestuar nga policia. Sipas policisë, 65 vjeçari është në pranga për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Uniformat blu thonë se 65 vjeçari, duke drejtuar ambulancën e spitalit të Koplikut, ka kryer një parakalim të gabuar. Përpasoi ka përplasur një makinë. Nga kjo ngjarje ka humbur jetën shoferi 57 vjeçari i makinës, ndërsa u plagosën gruaja e tij dhe vajza. Ato ndodhen në spitalin e Shkodrës, ku u gjenden jashtë rrezikut për jetën. Në vijim të informacionit të dhënë ditën e djeshme për një aksident të ndodhur në aksin rrugor Shkodër Hanihotit, ju informojmë se specialistët e sektorit policisë rrugore arrestuan shtetasin PS 65 vjeç për veprën penale, shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor. 65 vjeçari duke drejtuar autoambulancën e spitalit të Koplikut. Si rezultat i një parakalimi të gabuar, ka përplasur automjetin me drejtues shtetasin AK 57 vjeç, i cili si pasojë ka humbur jetën, dhe janë dëmtuar 2 pasagerët, shtetaset SK 43 vjeç dhe DK 18 vjeç, bashkëshortja dhe vajza e shtetasit AK, të cilat ndodhen në spitalin rajonal Shkodër jashtë rrezikut për jetën, njofton policia.